Beogradi dhe Prishtina kanë arritur mbrëmje një marrëveshje për targa sipas së cilës Beogradi do të ndaloj lëshimin e targave me emrat e qyteteve të Republikës së Kosovës, ndërsa Prishtina do të pezulloj veprimet e mëtejshme lidhur me riregjistrimin e automjeteve me targa RKS. Presidenti Aleksandar Vučić tha se është i kënaqur me rezultatin e marrëveshjes në Bruksel, si dhe me faktin se Serbia ka ruajtur paqen, ai theksoi se është përmbushur një kush dhe se mbetet formimi i bashkisë së komunave serbe. Vučić tha se Serbia ka bërë të qartë se cilat janë vijet e kuqe dhe për çfarë nuk do të diskutoj fare. I keni dëgjuar se çfarë kërkojnë serbet, një kusht është plotësuar, nuk ka konfiskim të automjeteve dhe gjoba, kushti dytë është Asociacioni Komunave Serbe. Kur të formohet Asociacioni Komunave Serbe, atëherë do të shkoj me tutje. Tha Vučić dhe shtoj se serbet e Kosovës dhe Metohis janë të ngopur nga territori i Prishtinës në 23 vitet e fundit. Ai po ashtu theksoj se Prishtina dy ditë më parë kishte si shtaj një marveshe më të mirë, se ajo që është arritur, por se e kishin një vlerësim të gabuar dhe se më rëndësishme është se marveshja parashikon përmbushjen e marveshjeve të më parshme. Presidenti Serbis falenderoj ndërmjesusit Europian dhe Amerikan për qëndrimin e tyre racional dhe që është se zgjidhur. Ne do të vazhdojmë të dëgjojmë gjithçka që ata thonë, të tregojmë respekt dhe do të marrim vendime në interes të poplit dhe vendit tonë, përfundoj Vučić. Lista serbe ka përshëndetur marrëveshjen e arritur në Bruksel, e cila vërtetoi si thonë ata se targat KM mbesin në përdorim, se askush nuk do t'i heqë dhe qytetarët serb që posedojnë vetura me targa KM nuk do të gjobiten. Të gjithë pronarët e vetura me targa KM do të mund të përdorin dhe t'i zgjasin lirisht riregjistrimin automjeteve me targa KM, thuhet në njoftimin e listës serbe. Në të njëjtën kohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Kosovës njoftoi se lista serbe dhe 13 partitë të tjera të regjistruara politike janë tërhequr zyrtarisht nga pjesëmarrja në zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetarët e komunave në veri të Kosovës, transmeton gazeta Blitz. Shefi diplomacisë së Bashkisë Europiane Josep Borrell tha se Beogradi dhe Prishtina ka rënë dakord për masat për të shmangur për shkallëzimin e mëtejshëm dhe se do të përdoren urgjentisht në propozimin për normalizimin e marrëdhënieve të tyre, të cilet kanë përkrahur Gjermania dhe Franca. Siç tha ai, Bashkia Europiane do të sigurojë që në kuadër të propozimit të zgjidhen çështjet dhe parimet kryesore që kanë të bëjnë me normalizimin, si edhe që palët të kuptojnë se 11 marrëveshjet e mëparshme të arritura në dialog duhet të zbatohen. Borrell theksoi se në rast të pengesave nga cila do palë, Bashkia Europiane si ndërmjetës mund të ndalë procesin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë mirëpritur marrëveshjen e arritur midis Beogradit dhe Prishtinës për të shmangur për shkallëzimin e mëtejshëm të tensioneve, tha zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Ned Price. Price tha se Shtetet e Bashkuara përgëzojnë palët për marrëveshjen e arritur dje në Bruksel dhe u bën thirrje delegacioneve negociatore që të përqendrohen plotësisht dhe urgjentisht në normalizimin e marrëdhënieve me ndërmjetësimin e Bashkisë Europiane. Ai shtoi gjithashtu se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin dialogun e udhëhequr nga Bashkia Europiane si mënyra më e mirë për të përmirësuar të ardhmen europiane të Serbisë dhe Kosovës. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić tha se populli dhe lidershipi i Republikës Srpska në Serbi gjithmonë do të kenë dikë të cili mund të mbështeten, të ki cili mund të kenë besim. Këtë Vučić e tha pas bisedes me antarën serbe të presidencës e Bosnës dhe Hercegovines, Željka Cvijanović, dhe presidentin e Republikës Srpska Milorad Dodik. Në një konferencë të përbashkët për shtyp, tha se është mirënjohës për bashkëpunimin e frytshëm të arritur në periudhën paraprake. Presidenti i Serbisë theksoi se në takim u diskutua tema të rëndësishme, zhvillimi i marrëdhënieve dypashe dhe projektet e përbashkëta, si dhe u konkretizua ideja për ndërtimin e kompleksit memorial në gradin Jasenovac. Është një nga gjërat më të rëndësishme që Srpska dhe Serbia duhet të bëjnë së bashku, tha Vučić.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se me marrëveshjen e arritur të mërkurën me Serbinë synohet që propozimi franko-gjerban të bëhet çështje negocimi. Besoj se kjo është një arritje e madhe sepse për herë të parë procesi i dialogut hyn në fazën e negociatave për një kornizë të përgjithshme, e cila do të jetë ligjërisht e detyrueshme dhe do të zgjidhë problemet themelore nga këndvështrimi i së drejtës ndërkombëtare, tha Kurti dhe shtoi se arsyeja pse ai nuk pranoi menjëherë shtyrjen e vendimit për targat për 10 muaj apo një vit, gjë që sipas tij do të tregonte paaftësinë e shtetit. Nuk kam mundur të pranoj diçka në të cilën nuk kam besuar, ka thënë Kurti në kuvendin e Kosovës, duke shpjeguar se përse se fundi ka refuzuar kërkesën e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkisë Evropiane për shtyrjen e vendimit për targat. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku ka përshëndetur marrëveshjen për targa duke thënë se drama populiste krijuar nga institucionet kryesore të Kosovës në ditët dhe javët e fundit është krejtësisht e panevojshme dhe dëmshme. Kthimi dhe pranimi i së njëjtës marrëveshje pas gjithë dramës që është shkaktuar tregon mungesën e seriozitetit të liderëve aktual të shtetit përballë përgjegjësisë së lartë shtetërore, ka shkruar Abdigjiku në Facebook. Kreu i LDK-s u bëri thirrje institucioneve të Kosovës që të jenë më transparente sa i përket procesit të dialogut politik përmes raportimit para deputetëve në kuvend. Sot gjatë ditës moti në Serbi do të jetë i vranët në disa vende me reshje të dobta shiu, ndërsa në malet e larta me borë afatshkurtër. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë deri në 11 gradë Celsius.